Janë personat më të rëndësishëm për ty. Edhe kemi një intervistë me pyetje të shkurtra. Me pyetje të shkurtra, përgjigje të shkurtra, le të themi. Personat më cili është? Cili është këngëtari preferuar? Tani Armali se. Kam një këngëtar në shpion. Okej. Po këngëtari që të pëlqen më pak? Po mund të bërmali se ka ca këngë që s'ja pëlqej fare dhe ja kam bërë direkt edhe me atë, ja kam thënë komentin tim. Mirë, bëj një balans, ja. Se nuk dua të konfliktohem me pjesën tjetër, po e mbaj brenda shtëpis dhe pëlqimin dhe mos pëlqimin. Okay. Personi që kthen qëllimet në realitet. Ah, po ky po, që është me plot gojër mali, se është e thot edhe e bën. E bën. Sado sfiduese të jetë ajo gjëja. Po ai që të shet sapunin për djath. Ktu e di përgjigje. E dini ju përgjigjen? Ta themi një zëri? Jo, jo, sapunin e shet. Po. Sapunin e shet, po nuk është djath, mund të jetë sapun bio. Nuk është djath e sigurt. Cili është shkrimtari yt i preferuar? Shkrimtari preferuar. Po së fundmi Ermali. Jam duke lexuar librin e tij. Dhe meriton një duart rëkitje. Kalojmë te pesha ime tjetër. Shkurt, ë? Edhe përgjigjet. Atëherë, aktori i preferuar. Tani këtë intervistën. Jo, këtu do bashkohem me. Shikoj mirë se edhe për mua është aktori Ermali në fakt. Po aktori i preferuar Ermali, Ermali ka pjesë që ja pëlqej vërtet shumë. Personi që të bën të qeshësh shumë. Oh, Ermali, sa... Ermali, pa të shimë, po. Ndo njëherë, aq shumë ja kam mësuar dhe e njoftë, tani sa më bëm për qeshur dhe pa folur fare, do me të ja kuptoj mimikën edhe di që do thotë. Okej, filmi i preferuar? Filmi i preferuar, nuk dua t'i ndaj filmat Ermalit. Pa të shimë. Por, filmi i preferuar besoj se do t'jetë një nga filmat që do të dalin në 2023-in. Oh, okay. Do të dalë, po unë e di. Wow, super, okay. Një super lajmë. Mirë. Personi që të bëm të nervozohesh më shumë. Po, po, Ermali, sigurisht. Shiko, kur thash... E kishe në majtë të gjuhë përgjigjen. Kur thash pak më parë që kemi kaluar dhe sfida, një nga sfidat e bashkëtesës tonë edhe në punë, duke qenë se për disa vite në Amje Vend kemi qenë të dy me Ermali në fillimet tona, ka patur sfida që ta shihja atë si një koleg punë, dhe a i mua dhe unë atë, këshu që zieshim shumë me dhe në drejtë. E kuptojmë shumë një këtë pjesë. Po, zieshim shumë, po, ju duhet më kuptoni mirë. Fiks, nuk e di se si është... Tani jemi më të qetë, se kemi ndarë këto terenet. Si është qifti juaj, dhe me thënë ti është edhe kolegë, edhe bashkëshortë, edhe... Do njerë të abonë më të vështirë, unë kam përshtypjen që është gogja me letë. E, është me letë, në fund të fundit është me letë, sepse ti kuptohesh më mirë, ti e di të dy bashkë dini qëllimin dhe atë vizionin ku përshkoni, por gjatë rrugës, gjatë procesit, ka shumë sfida. Nuk flasim për rrugës fare. Ka shumë ditë që nuk duam fare, do me thënë të jemi këshu për balë. Gjithsesi, janë gjëra që harohen, besoj. Janë problematika të vogla që harohen me kalimin e kohës. Po, pa tjetër, pa tjetër. Nuk mund të them që i harojmë brenda ditës. E, tama, tama. Po që kalohen, kalohen dhe pa tjetër që po nuk... Unë mendoj që këto përplasje bëj një çift edhe më të fortë. Sepse ti kupton më shumë për personin tjetër, ti ndoshta ke vënë edhe një gurë tek ajo kalaja e përbashkët, dhe kështu nga dal ngrihet edhe marrëdhënia në një tjetër nivel, pra kur e njeh bashkëshortin edhe si koleg, edhe në një drejtim tjetër. Për më tepër pastaj kur të qëndron afër edhe pas këtyre zënkave, vetëm vulos më shumë që po. Ja, kush më kupton. Të lutem. Atëherë, kam edhe një pyetje tjetër. Çfarë të jep motiv ti më shumë? Çfarë më jep motiv? Motiv? Sigurisht tani Venera janë fëmijët, ata që mendimi parë që unë zgjojmë edhe i fundit që fle në dark, por pas fëmijëve, duke u zgjeruar familja, automatikisht Ermali. Ermali.